edhe në Shkodër realisht të dali knashur, të kthehet përsëri, Mira beson që ne do të arrim do t'i mbajt të pak të shqiptarët, po edhe turistë të tjerë në Shkodër, apo në Berat, apo në Sarand, apo në Korç, nuk besoj, duke marë parasysh që mund të përdoren edhe si rrugë tranzitit, të rish një natë aty dhe më pas të kesh. Ja, e që duhet të themë që nuk besoj se, do me thënë, një mbanë do të me dhunë, themi, për nuk pesën po e vitit të një. A do jemi ashtë atraktiv por, që të arim t'i mbanë? Shumë e rëndësishme, sepse për shembull, dhe Korça po e marrim si shembull, me këtë pjesën e kalimit të festave të dimrit, u bë shumë e lezetshme për të vizituar dhe në sezone tjera që, domethënë, konkuron bregdeti dhe e meriton, domethënë që ti të shkosh në një vend ku ke det gjatë verës. Kështu që mendoj që i hap shumë rrugë turizmit për gjatë gjithë vitit. Për shembull, mua në Shkodër më kanë ftuar shumë gjatë sezonit veror dhe them vërtetën, nuk kam shkuar sepse ato janë fundjavët, janë ditët e lira që kemi nga puna e tjera dhe kemi shkuar të shfrytëzosh deti. Të shfrytëzojmë, por për shembull kur themi thyerja e akullit për ato që për shembull Velipoja ka tradit për njerëzit që janë nga Veriu, themi më shumë me origjinë apo shqiptarë të Kosovës. Tani unë nga Gjirokastra në Velipoj nuk është se nëse do doje që brenda 24 orësh të shifje edhe bjeshk, edhe të kuptoj, do të marr në Shkodër se s'ke ku e bën. Kur ke vetëm një ditë pushim s'ke ku e bën diku tjetër atë. Se shpirti im gjen më shumë kënaqësi nëse shkoj në fshatrat e Mitjugut dhe shkoj në Gurra, kupton, të mbush ujë sesa të shkoj në Bjeshk. Mali nuk është një gjë për mua, sikundër dhe Bora, po them. E kuptoj. Domethënë je më shumë po, domethënë të shkoj të gjej përimi edhe te vendet e ngrohta, por kjo pjesa e ofertës së dimrit padyshim që do krijoj atë që unë thash në fillim, pra marketingun e nevojshëm që sepse të krijo shije te konsumatorët, po i quaj gjithë ne konsumator, do ko. Pra që ti të vazhdosh dhe të mësosh konsumatorin që këtu ka ofertë. Po do rimarë atë shprejën e Ivës, ndërtoje se njerëzit do vijnë. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe unë mendoj që vënd qytetet interesante të mëdhaja, do përfitojnë dhe shumë shpejt. Unë besoj që Shkodra që këtë vit, edhe pse është viti i parë, do të jetë shumë rezultative. Edhe besoj do ketë rezonancë edhe tek ato qytete që ende e shohin si. Më shumë problemin e kanë tek Tirana sesa te qytetet. Te qytetet e tjera patjetër që kanë qenë zero, do shkojmë me plus plus plus. Tani Tirana është e saturuar dhe këtu kemi halli se si ta bëjmë, mund të ketë se si ta zgjerojmë Tiranën që mos jetë vetëm, po themi ajo pjesa e Tiranës, po të jetë edhe në periferi, pra të kemi këtu e kemi multiqëndra, se Tirana është shumë e madhe. Tiranën për festa, bashkë me qytetet e tjera, mund t'i rimarim një fundjavë tjetër. Ose na kanë ngelur Korça, na kanë ngelur Gjirokastra, shumë na kanë ngelur. Shumë të bukur atë Gjirokastrës. Jemi të mirë në Gjirokastrit. Kështu që kemi shumë qytete tjera, vetëm jo ditë të diel, kështu që... Nëse do i...